Limon dhe sod buke, kombinim i mrekullueshëm, njëmiherë më i fuqishëm se kimioterapia. Soda e bukës dhe një cop limoni të vendosura në një gotë ujë mund të përdoret të bëjnë mrekulli në shëndetin tuaj. Kjo metodë është një nga më të famshmet e mjekësisë popullore të të gjitha kohërave. Duke pirë një gotë me ujë, në të cilën kemi shtuar pak sod buke bikarbonike dhe duke shtrydhur një cop limon, trupi juaj do të ketë disa përfitime të mahnitshme shëndetësore. Pastrimi veshkave. Ju që keni dhimbje të veshkave, apo probleme të organeve urinare, apo gur në veshka, një ilaç si ky mund të përdoret në shtëpi dhe është fare i thjeshtë. Në një gotë ujë, me një luk sot buke dhe disa pika lëng limoni. Kjo tretje ndimon për të rritur pH-in në trup, përmirëson funksionin e veshkave dhe ka efekte në filtrimin e gjakut, duke pastruar kështu edhe fshikzën, e cila mund të ketë shfaqur infeksione në trupin tuaj. Kjo tretje është rekomanduar nga shumë nefrologë, sepse ndimon për të rivendosur ekuilibrin e funksioneve tuaja trupore dhe përmirëson mirëqenien tuaj. Kur veshkat nuk janë duke punuar si duhet, sepse kanë grumbulluar shumë acid në sistemin funksional të tyre, kjo përzierje neutralizon acidin dhe do t'ju bëjë të ndiheni më mirë. Përmirëson tretjen. Shumë prej gjysheve tona e din se nuk ka diçka më të mirë për të trajtuar problemet e tretjes se sa një lukë gjelle sot buke dhe një gotë me ujë. Por në qoftë se kësaj tretje i shtojnë edhe disa pika limoni, atëherë kjo lufton acidin që mund të nxisë stomakun të lirohet nga gazrat. Në qoftë se keni shpenzuar shumë kohë në banjë apo vuani nga kapsllëku, ju nuk duhet të hezitoni për të përdorur këtë tretje. Merrni këtë tretje apo ilaç për të pastruar zorët tuaja nga toksinat dhe nga elementët fermentues. Për një mëlçi më të shëndetshme. Kjo tretje ujë, një lukë sot buke dhe disa pika lëngu limoni mund të bëjnë mrekulli për shëndetin e mëlçisë tuaj. Ajo vepron si një katalizator për të ndihmuar pastrimin e mëlçisë në mënyrë më efikase. Mos harroni se mëlçia detoksifikon trupin dhe pastron gjakun. Një gotë ujë me një lukë sot buke dhe disa pika lëng limoni kontribuojnë në shtimin e vitaminës C dhe antioksidantëve. Kjo tretje është shumë efikase për të siguruar që mëlçia juaj të jetë e shëndetshme. Humbja e peshës. A jeni duke kërkuar diçka që të ndikojë për të humbur pesh, pa e reduktuar dietën tuaj? Atëherë ju duhet të keni zgjidhjen e duhur. Merrni një lukë sot buke dhe treteni atë në një gotë me ujë. Më pas aty shtrydhni dhe një cop limoni dhe pijeni këtë pije çdo ditë me stomakun tuaj të zbrazët. Ky ilaç popullor pastron trupin prej toksinave dhe substancave të këqija që shkaktojnë inflamacion, dëmtimin e zorëve dhe inflacione të tjera. Rritja e pH-it në një nivel alkalin djeg yndyrën në trupin tuaj dhe kështu ju humbisni kilogramët e tepërt në trupin tuaj. Kur duhet të përdorni tretjen e sodës bikarbonike me limon? Mënyra më e mirë për të marrë një gotë ujë me një lukë sot buke me limon është në mëngjes kur stomaku është ende i zbrazët. Uji duhet të jetë i vakët, jo i nxehtë apo i ftohtë. Shtoni në të një lukë sot buke, një gotë ujë dhe pritni derisa të shkrihet plotësisht në ujë. Më pas, shtrysni aty një cop limon. Këtë ilaç ju mund ta përdorni në shtëpinë tuaj, i cili detoksifikon trupin tuaj. Veshkat ndihmon të humbisni pesh, por pastron edhe mëlçinë tuaj. Por duhet të keni kujdes. Ju nuk duhet ta merrni këtë tretje apo këtë ilaç nëse ju keni tendencë të ngritjes së lartë të stresit. Kjo për shkak të përmbajtjes së natriumit. Ju duhet gjithashtu të kufizoni përdorimin e këtij ilaçi nëse vuani nga gastriti, sepse ajo mund t'ju çojë në siklet. Mos harroni se ky është një ilaç i mjekësisë popullore që mund të përdoret për përmirësimin e shëndetit tuaj, pa pretendimin se mund të jetë një zgjidhje mrekullueshme. Për çdo gjë ju duhet të këshilloheni me mjekun tuaj.